Vetëm e dy denoncime në media dhe një raport të zyrës auditimit të përgjithshëm, Prokuroria Speciale e Kosovës arrestoi drejtorin e korporatës energjetike Nagib Krasniqi dhe i pastisi zyrën e dy banesat në Prishtinë me akuzat për keqpërdorim të pozitës zyrtare, ushtrim ndikimi në fondet publike e konflikt interesi gjatë ushtrimit të detyrës. Po bëjmë një krahasim rastesh të njëjtë antikorrupsion me zbatimin e ligjit të detyrës nga Prokuroria Speciale e Kosovës dhe Prokuroria Speciale e Shqipërisë, SPAK. Sipas informacionit, drejtori i korporatës energjetike në Kosovë u arrestua me vetëm një indicie nga mediat dhe zbulimin e fakteve nga auditi i shtetit për vlera financiare deri 200.000 euro, ndërsa drejtori i kesh të Shqipërisë Ergys Verdho nuk po preket nga SPAK, megjithse vetëm pamfleti gjatë dy viteve të drejtorllëkut të tij ka publikuar mbi 30 prova shkresore për vjedhje me tender në vlerë totale 37 milion euro, ndërsa KNSH ka zbuluar 580 milion euro vjedhje me tender, fshehje prodhimi, ankande dhe shit blerje energjie. Gjithashtu, në SPAK po bëhen pezull 3 kallëzime penale për aferat korruptive dhe vjedhjet që ka firmosur drejtori i kesh Ergys Verdho, si dhe 2 kallëzime penale për 378 milion euro korrupsion, por ishte drejtori i përgjithshëm i rrugëve deri në muajin maj 2019. Në total, ky drejtor ka firmosur mbi 1 miliard euro vjedhje në tender energjie e rrugësh, por SPAK nuk e arreston, duke lënë të bëjë batërdin në kesh, ku nuk po ndalen pazaret korruptive. Është provuar me shkresa zyrtare e audite të Ministrisë së Financave, se çdo urdhër, vendim dhe firmosje e drejtorit Ergys Verdho ka objekt vjedhje miliona euro me mosdeklarim prodhimin faktik në hece, me tender fiktiv dhe shitblerje energjie elektrike në bursë. Madje vjedhja po bëhet hapur edhe me vlerë 90.000 euro në ditë që kesh i paguan pa prodhuar fare energji. Dy anijeve tece nga Bangladeshi që Babloku e Belinda i kanë sjellë dhe po i mbajnë prej 5 muajsh si instalacion hajdutërie në Bregdetin e Vlorës. Këto dy raste tregojnë dallimin mes Prokurorisë Speciale të Kosovës që pragosi kreun e energjisë për 200.000 euro abuzime siç thuhet dhe SPAK-u ton të famshëm që nuk po e ndalon dot drejtorin e kesh Ergys Verdho, i cili ka zhdukur 1 miliard euro nga buxheti i shtetit, sepse siç dihet, në Kosovë nuk ka kryeministër si Babloku e ministre e energjisë si Belinda, por nuk ka as prokurori speciale si SPAK-u ynë, që ka frikë të marrë në pyetje edhe një drejtor hajdut të hasdisur. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.